Emri i tij do të jetë gjithmonë afër klubit. Kjo pasi ekipi i Trepçes 89 u 19 të ajtën emëroi stadiumin me barë sintetik me emrin e ish futbollistit të tyre të ndjerë Erjon Kajtazi. Në këtë ngjarje ishin të pranishëm familjar, miq, përfaqësues të Federatës së Futbollit të Kosovës, si dhe të gjitha gjeneratat e skuadrës nga Mitrovica. Nën kryetari Mitrovicës, Fas Erjoni do të jetë ikonë e qytetit. Erjon Kajtazi do të jetë i përjetshëm, i simbol dhe model për gjeneratat e reja në qytetin e Mitrovicës. Çdo herë do ta kujtojmë me respekt dhe konsiderat të lartë. Në këtë organizim nuk mungoj as i pari shtëpisë e futbolit të Kosovës, Agim Ademi. Disa njerëz janë që nuk vdesin kur i tilës të dhe eri, i cili është kriju tash në motive, sigurisht do tjetë në model dhe do tjetë në inspirim për të gjithë juve së harë që vini në këtë stadion, që të kryin i stërvitit e juve apo ndeshet, të akini gjithmonë për bazë dhe të akini si motiv, si betim ndaj ti për të për të bërë sportista kulminant dhe për të bërë njëri i mirë se cishtë e eri. Agim Ademi i dhëroj familjareve të Erjonit, fanelën dhe topin që futbolisti kishte luajtur për hir të fundit me kombëtarën e Kosovës u 17. Me emocione, foli dhe trajneri i të ndjerit. Kjo është një send shumë i vogël që mundu me bërë dhe kena pas me bërë për hirin. Hirin ka qenë një lojtar të cilin edhe gjeneratat e tjera, treja, për dhe në ekipën e parë e kam posë, më i me thonë si model. Ndërsa, futbolisti Argent Kadriu tha se Erjoni ishte shtylla e klubit. Kam e kam shumë e vështirë, për shkak se u kam njëri prej lojtarëve më aktiv në klub, edhe u kam njëri prej pikave më të forta që e kena posë, kam e kam shumë e vështirë me vazhdu kampionatin pa të. Erjon Kajtazi ndëroi jetë me 30 orë tek Tiviti, duke luajtur në ndeshjen ndërmjet Trepçes 89 dhe AND-n në kuadrin e Superligës në kategorinë e juniorëve.